Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban u takua me presidentin kinez Xi Jinping më tetë korrik, disa ditë pasi i zhvilloi bisedime me presidentin rus Vladimir Putin për një marrëveshje të mundshme të paqes në Ukrainë, që zemëroi disa udhëheqës të Bashkimit Evropian. Sipas medias shtetërore kineze, Orban dhe Xi Jinping u takua në Pekin, në një prej rezidencave presidenciale, raporton Radio Europa e Lirë. Kina, që ka raporte të ngushta me Rusinë, ka promovuar një plan të saj të paqes me 6 pika, ndërkaq që Orban ka nisur një mision për paqen, pasi vendi i tij mori udhëheqjen e presidencës së BE-s në fillim të këtij muaji. Vizita e kryeministrit hungarez në Kinë realizohet pasi ai u takua në Kiev me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky, por po ashtu ai realizoi një vizitë në Kremlin që nxiti reagimet e ashpra nga aliatët e tij. Kryeministri hungarez është kritik i ndihmës ushtarake perëndimore për Ukrainën dhe është udhëheqësi europian